Pas tragjedisë së fundit në minierën e Selishtës në Dipër, ku humbën jetën dy kushërinj, qeveria përcakton 62 zona të rrezikshme miniere, kryesisht në Bulqizë dhe në Batër, në të cilat do të jenë të ndaluara dhënia e lejeve dhe ushtrimi i aktivitetit minar. Pas tragjedisë së fundit në minierën e Selishtës në Dipër, ku humbën jetën dy kushërinj, qeveria përcakton 62 zonat e rrezikshme minerare, kryesisht në Bulqizë dhe në Batër, në të cilat do të jenë të ndaluara dhënia e lejeve dhe ushtrimi i aktivitetit minerar. Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri doli sot në një konferencë për shtyp për të bërë publike vendimin e marrë nga Këshilli i Ministrave, sot më 2 shtator 2015. Gjithashtu, mësohet se në koordinimin me Policinë e Shtetit dhe Inspektoriatin e Punës, do të bëhet monitorimi i këtyre zonave të rrezikshme që do të ndalet në çdo aktivitet ilegal që cënon jetën e qytetarëve. Vendimi i shikon dhe përcakton 62 zona të rrezikshme minerare, kryesisht në Bulqizë dhe në Batër, në cilët do të jenë të ndaluar dhënia e lejeve dhe ushtrimi i aktivitetit minerar. Konkretisht, në rajonin krombajtës të Bulqizës do ndalohet ushtrimi i aktivitetit minerar në një pjesë të zonës D, e cila konsiderohet me rrezikshmëri për jetën e punonjësve. Përcaktimi i zonave të rrezikshme do të rrisë sigurinë për jetën e minatorëve. Do të revokon tërësisht lejet ku në këto zona shfrytëzohet mineral dhe ku bie me pjesën e zonës së rrezikshme minerare. Gjithashtu do të revokon pjesërisht lejet ku zonat të tyre shfrytëzimit janë të vendosura në një pjesë të zonës së rrezikshme minerare. Në total janë rreth 18 leje, të cilat do të revokohen duke patur si objektiv kryesor rritjen e sigurisë në punë dhe ndalimin e aktivitetit të pjesëm në zonën e rrezikshme. Rivendosja e lishmërisë në sektorin minerar sipas zotit Gjiknuri është një proces i vështirë dhe kjo si pasojë e situatës së trashëguar ndër vite.